25 dhe janori i vitit 1998, kur përsëri do thot është një Shaban, po tash është Shaban Murat Jashari. Por një krahasim, një paralele aty. Pastaj, na ka dhe me që ideja ishte do thot që ta mernim rëfimin e njerit prej familjarve, Çka kishte për historinë, për historinë. Ndoshta disa fjalë, sepse disa keni qenë bashkë, ndoshta edhe juve ju kujtohet edhe dinë çka ka nostalgji për atë. Do ta them pak derisa kemi shku në dhomën aty me Honzën, do thot. Kati dyt kemi dal, do thot, dikush prej organizatorëve, nëse i kujtohet të ruarit. Po, zgjidhe me gjas ky vet më ofru te veshje dhe më tha, eja tha pas këtij personit, se na shkonim për ta marrë rrëfimin e historisë Jasharëve. Ne nuk dinim, unë nuk e nisha as kush është Honza, as kush është tjerë, pos Shaban Murat Jasharin, do thot, në atë ambient të jashtëzakonshëm që është. Kemi shku prapë aty, unë në fakt isha aq i emocionuar, sa që për një moment e hapa një derë në të djatë, besoj që i kujtohet edhe të nderuar Remzin, në të djatë e hapa një derë, po gabimisht, e në te kishin qenë, do thot, pjesa e njësisë se u që kësë ushtarët e Adem Jasharit, kryetrimit. Do të thënë ata qëndronin në kullën e Jasharit. Ata qëndronin, po, në një dhom kishin qenë, dhe më thotë veçantë aty. Për ta përkujtua, vetëm për ta... Po, sepse bashkë të sedem. Po, në fillim, dhe më thënë, ne, unë duke qenë bashkëpunëtori... Se ta duke të regu të shkurmërin të Homzat, po, sigurisht. Edhe organizoa krejta, dhe kur shkum të kullë e Jasharit, atëherë hynëm aty, dhe më kujtuat shumë mirë, kur e po me dhe Ademin, edhe... Ata pyetën kush është, apo kujton domethënë, a janë gazetarët e Zërit, bile boni pak me shaka, a janë gazetarët e Zërit popullit apo Zërit të Kosovës, në një performe, dhe te i kaluam atë, dhe ne kur hynum tek kulla, respektivisht te oda, hynum drejt për të hyrë në odë aty, dhe ky e hapi derën e majtë, domethënë e hapi një derë, mirë pa aty ishin ushtarët e UGK-s fjetë, disa fjetë, dhe pushkët ishin kështu të rënditur aty. Dhe më thonë, sekvencë originale, që gjithë natën këshin rujt, dhe ishin prapë të mobil. Dheri sa oda, përveç që kishte njës plët, ishin gjithë ushtarët të UÇK-s, kry me Ademin, ishin me emblema, me uniforma, me krej, dhe më thonë aty. Dhe pastaj, pas kësaj, kemi qëndru pak në odë, dhe intervistën kryesore me Honz Jashojnë e kemi zhvillu në dhomen e ti. Në dhomen e ti, po. Apo? Apo në dhomen e ti, pas ti, kemi ngrit, po, kemi kalu, do thot, tjetërin objekt, objekti që tash është, do thot, pashku në zhvillu lyftimet matë mëdhaja, katin e dytë, dhe aty kemi hy ka pri ton kohën Honz Jashari, e hapi një derë, do thot, një dhomës, edhe e heqi, do të thëtë, mi palton që e kishte, palton në gjyrë të ushtrisë u që kësë, po aty, do të thëtë, ishte në gjaketin që e po për herë, por unë e po shtash amblemen e u që kësë. Unë flasë për impresionet e mija, për shtypit e mija. A ju ullë, në dëshërëj mirë se ordje, i rëfym se cilin është, do të thëtë, motivi hynë, e i që zënë të, do të thëtë, me magnetofon besa i lozi, ne ishin gjithë aty të praneshëm. Po kur hyra, aty në ambient, po duke për shku pak dhomen. Në morë ishin tre automatikë, tri pushka automatike, të më tho, vizlonin ju binte djeli, besoj për të kujtuot, ju binte djeli, edhe ju binte prej, aty ne ishinim edhe atë pjesën e fabrikës e municion, prej ka e kanë sulmu me preda. Po prej aty shihë, shumë ofër. Mas pari të më tho, aty ofër në dhomë kishte bombat vogla, që të renon kishte pluma, unë dhe thëtë me një mënyrë të shikimit pak, se dhe... Qa keni arritë? Po dhe veçanë.